Isa a.s. u erdh me argumente të qarta atyre, dhe ata gjithmonë e përgënjeshtruan dhe çka thoshin, qalu hadha sihrun mubin. Kjo është një magji e hapur. Kjo është një trillim i hapur. Dhe më thonë gjithmonë ka qenë problemi që nuk është pranuar e vërteta, sepse përpara nuk i kanë ra vetes arsyes, logjikës përmbas. Do të thonë nuk e kanë menduar, nuk e kanë analizuar, por kanë folur gjithë nga emocionet. Apo nga xhelozia, apo nga kryelartësia. Pra këto cilësi e këqija që i kanë pas populli, edhe që i kanë trashëguar, do të thonë ato fiset njëna me tjetrën, ajo ka qenë problemi se nuk e kanë pranuar të vërtetë.